The Prime Minister of the Republic Tashmë of për Albania. Kryeministri i Republikës së Shqipërisë. Një dy, një dy es. Ore fillore, E Atëherë, zërrim gjithë ditën ty. Si fillim, faleminderit tjerë për ftesën. Me nder qofsh. O ti Donaldo, mu ka bo qefi mo, kur më ka ardhë e mesazhi, o Edo, a do vish me këne, ta bëjmë atë foton familjare, e në të kësaj të paqes, të organizatës të paqes që është kjo, bordi paqes, nëse. Bordi paqes e që. Nuk e di dhe më thënë, kam fluturu nga gëzimi, mirë që Ja, isha mrena më zyrë, se nuk e di. Kam qenë në ullë, me thënë drejtën. A, Kur më thot Fuga, thot, ka shkrujt Donaldi, thot, që thot i, dhe shumë, kur e? Ja më ja. E të ka shkrujt, thot, një ta hapun, një ta patë. A i duhet rakete pak. Unë kom qenë gjithmonë me shtetë si joti, e në qynë fillimet biles, para se të bësh e ti president, pavarësisht se që kanë bo ca video montazhe, jo po që pa ta thonë unë, e, ki je fatkeqësia e, gjona e tërci vërs, më the të thash, po unë them të lem pas ato, ne, unë me thonë drejtën, unë mirë që s'kom pasaport amerikane, se do kisha ardhë, do kisha votu për ty. A, Mos ngelsha qorë, vdeksha gjallë, për qinë zej betë, ma thonë, nejse. Që thua? E në këshu do me thonë, këto arrijen me punë, me përpjekje, po që shumë faleminderit në kërkesë komo ti të nalt, po ti A, ti tërheqesh në qik veshin e ty në të spaku do se të shi po na morim qaf, për dit po një qës po na nigjojnë syt. A, Të shi që shky muhabet, po i kene me frygëlla të shi se unë sërse kom po gjorë, po e kom fjallën për në përgjithësi. A, Kështu që thujnë e i llaf ati Dumanit, Dumanit. Jo Dumanit, se Dumani s'është pa, po këtij tjetrit, Klodit, që ka ky i spakut. Aha, Kështu që kaq kisha unë, faleminderit. E në qoftë paqja të mizotrojnë gjitha nej, do më thonë. Faleminderit shumë.